Gjithmonë bona kureshtar me të shiku që... Përshëndetje, mirë mrama. Qysh bre, çka është ajo çels edhe libër bashkë? Çelsat e kerrit. Po? Librën na ka thonë kryetari i Prishtinës, kur keni ku, me lexu. Po, kjo po. Ka çelsat e kerrit që i silli me libër. A, do më thonë e ke lidhë librën në gati, ta Po, po, qyre, po. Shika, Sarajet e Bardha, Vehbi Kajtazi. Vehbi Kikaj. Aj, gjithë po menoj se Vehbi Kajtazi, ka i shkru, a ke po që shkru. Fër, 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 shkru. Apo? Hej, qaj ka një ben kry këti kryetarit Prishtinës? Edhe unë po çuditna. Pa i bëll mirë ka thonë. Po. Ma mirë, kur t'jeni në kolonë, lexoni libra. Fiks. Se me shti gishtin n'hunë me kurdis trunin. Fër, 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 fër. Me kurdis trunin? Po dhe si me kurdis trunin, na ke po në kolonë. Me pas bile që kurdis trunin. E një që të ka thonë. Ka nxjerrë të aty. E mirë. Ani, pa më dhe që ka thonë jo. Nuk e kam tha kupshtin magjik. Me ndryshu ka Kryetarja? Shkopin, Po. Shkopin. E ka pas fjalën A ka pas fjalën për Shkop? Qyre moj të intervistën, ai ka thonë kupshtin magjik edhe ka bo. Kopshtin magjik nuk e kam tha. Po në realitet mundet me bo edhe kopsht magjik, po e ka pas fjalën për Shkopin. E, 30 vjet ka jetu në Londër, mundet me pas një lapsus linguae. Ngoje tjetrën tha, kolonën nuk ua solla unë. Atë e gjeta në mesin tuaj. Ti thash mos të qetë, mos të qetë, po në të këja, mos të vërtet. Prishtinës i ka hi uj më, të jëna em. Kur? Që 25 vjet i ka hi Jo. uj, jo, bop. Këtu Prishtinës kush u qun sabah i parë ja ka rras në Prishtinë. Jo. Veç për të jazirit i ka met marak, ti shkon edhe ai kryetari i Prishtinës. Me vaj në Gilan. Po me bu mi thonë Vjena. A po thu? Çfarë meni ka mi thonë apo bush kryetar të të hajtë të më Na em. Të vazhdo se kam një thënë. Ju shku të shpia, hina në shpi, po mungojnë librat, po mungon tavolina kompjuterit. He? Krejt fëmija i kishin marrë librat e kishin shti në shilte, në pick-up, në gypek. Tash edhe fëmija po shkojnë për na lujnë qetë në dhomë, po shkojnë në pick-up po mësojnë. A, thu, Krejt po lexojnë në pick-up. Tu i qu në në pick-up. shkollë, Veç unë s'po kolona. muj me lexu. A veç ti s'po mundesh me lexu, a? Se kam një apel. A e din apeli që të D T C I-a? Po? Që kam problem me dizne. Ha. Ta më po du me lexu, po me ikin shkronjat. A po, Se po drejtë, se me dizne drejtë. Dizne nuk shkon të dhe diçka. Shkuve në shpi. Ha. Hina në shpi, i shkon nona të kojt me dëbia. A kojshin, edhe nonën tash e kanë shtin Po qatë. nona kojke me dëbia, tha se në Big Brother pas ka një fëmija. Ja! Unë jo kum pagu, më nuk tha se jo kum pagu me këshyrë. Tha dhe na këna pas qef me këshyra se vip. Vip? Vip? Po? Vip është i smut, vip është i smut. Vip është Vip është i smut, vip është i Po ma gabo shkronën. Jo, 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 nuk e arrej, jo, jo, nuk e arrej, jo, jo. Vip është i smut. Vip Edhe është i pjesë, ty smut, vip është i smut edhe. është i mush hund vipi. A jo. A ke po, plot vipa i mush hund, po shumë se Mos bete. më thuj. Jo, na im gëm. Edhe pja ty ti mura, bijat mërzetshëm pak. I hypa në kerr, i qova në restoran, thash ne të haj naj sen. Edhe që shina konë të nej që ty, porositën risotto me mish pule. A në mirë boll? Ama bijat i kam inteligente. Ha. A di qa tha njona? A vlla, kjo rez në tavë, ku ka veç dëmish pulës dhe ka qika e kanë qeru, edhe na kanë qitë në pjata. O rizin tavë, thë kjo është Po boll risotto. mirë, tha. Një psa si risotto, tha se o rizish. Tu këthy në shpia, di qa më theshin? Raim, a ki Facebook, thash e kam Raim Struja. A ki Instagram, thash e kam Raim Struja. A ki TikTok, thash e kam Raim Struja. A ki Snap, thash e kam Raim Struja. A ki femën, thash veç femën në alo se kam instalu. Allah. Edhe ato sa me bo Raim Struja. E, i kemi zanë vendet tona, me lodhë si veç e ka zanë pozicionin e tij aty ku i takon me ja thanë këngës me zërin e tij të bukur, e unë këtu me Drilonin, thjesht, unë e kam i dhonë kurajo, ky ka me i ra, po jo për toke, ka me i ra me gishta. Tamam. Me takat, farmacist, djalë doktori, familje doktorësh, po sintin ja kona e ka në shpirt. Qa të ka thonë me i përcjell? Gjerdanin e dashurisë, a? Gjerdano di dashuria. Gjerdano di dashuria. Gjerdano di dashuria. Mas Santino de Bartolos. Melios Tërsnjaku. Je si hona, je si dielli, dritë për sytë e mi. Më beso kur je larg meje, pa ty s'un po rri. Je si dielli, je si hona, dritë për sytë e mi. Më beso kur je larg meje, pa ty s'un po rri. Gjerdanin e dashuris, aman e aman, jo ti gocë e vogël mos e prish, aman e aman, ta kam fal ty zemrën që ta dish, xhane, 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 ti je gjysma ime lumturis, aman e aman. Sa larg toka e ka qiellin, aq të kam unë ty. Gjerdanin ma ke dhuru lit, me na majt të dy. Sa larg toka e ka qiellin, aq të kam unë ty. Gjerdanin ma ke dhuru lit, me na majt të dy. Gjerdanin e dashuris, Aman e aman, jo ti gocë e vogël mos e prish. Aman e aman. Ta kam fal ty zemrën që ta dish, Xhane, xhane, xhan, ti je gjysma ime lumturis, aman e aman. Gjerdanin e dashuris, aman e aman, jo ti gocë e vogël mos e prish, aman e aman, ta kam fal ty zemrën që ta dish, xhane.